Një ditë e zakonshme për të hequr të gjitha kufizimet anti-Covid në Britaninë e Madhe, teksa të gjithë shqetësohen për shëndetin e mbretëreshës Elizabeth, e cila në moshën 95 vjeçare u prek nga Covid, qeveria britanike vendosi se dhe ato masa që janë ende në fuqi, tashmë nuk janë më të nevojshme. Por a është ky vendim i duhur apo i nxituar? Disa nga këshillat që kryeministri ka marrë nga këshilltarët e tij të shëndetit publik janë që mos i heqë të gjitha kufizimet, pasi në modelet që kemi parashikuar tregohet se ky vendim do të rrisë numrin e rasteve. Është e qartë se numri i rasteve me Omicron është në rënje, por kemi qenë në këtë situatë edhe më parë. Mbretëria e Bashkuar po përjeton aktualisht një kurbë rënje të infektimeve, por ne nuk mund të dim se si do të jetë varianti i radhës dhe ne mendojmë se do të ketë variant tjetër të këtij virusi. Më vonë gjatë ditës së hënë, kryeministri britanik Boris Johnson do të prezantojë strategjinë e tij për bashkëtesën me Covid.